Një maj dita e punëtorve u shënua në Kosovë, madje është edhe pjesë e kalendarit të festave shtetërore. Por kjo ditë po kalon pa ndonjë veprimtari sindikale. Festa e gjen Kosovën me një shkallë të lartë të papunësisë dhe kushte të rënda të të punësuarve, posaçërisht në sektorin privat që sipas tyre ndjehen të diskriminuar. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Ndryshe nga shumë vende të botës, 1 maj, dita e punëtorëve që është përfshirë në kalendarin e festave shtetërore të Kosovës, po kalon pa ndonjë veprimtari të veçuar sindikaliste, por me konstatimet se vendi është ende në gjendje jo të mirë ekonomike dhe ende larg mundësive për të krijuar mjet vende pune dhe sigurimin e kushteve për ata që jetojnë. Edhe kësaj radhe sindikalistët kanë vendosur që të mos organizojnë ndonjë shprehje publike të pagnacisë, pasi që si pas tyre problemet e punëtorve po zgjidhen me dialog. Por për punëtorët e hotelit Grand në Prishtinë, dikur vendi më i kërkuar në Kosovë, shqetësim mbeten kushtet e rënda të punës. Rreth 90 punëtorë të këtij hoteli që udhëhiqen nga Agjencia e Kosovës për Privatizim, sipas kryetarit të sindikatës në ndërmarrjen e re Grand Hotel Prishtina, Mustafa Ahmeti, marrin paga nën minimalin e lejuar me ligjit të Kosovës dhe me këtë po shkelen të drejtat e punëtorve. Po, paga mesatare është 130 deri 140 euro. Tani. Kjo është nën minimalin e punëtorve që ekzistojnë. Kjo nuk është një pagë që mund të thëmë pagë, kjo është një ndihmë sociale, mund me thonë absolutisht pagë jo. Zoti Ahmeti thotë se deri në vitin 2008 hoteli Grand ka punësuar rreth 500 punëtor me një nivel të lartë të pagave. Ai thotë se që nga privatizimi i tij që ka dështuar, ndërmarrja ka filluar të shkatërohet. Tani është bërë një padrejtësi e jashtëzakonshme ndaj punëtorëve të Grandit, ku shtyhen të punojnë, ku edhe 2 muaj jemi pa paga fare, që 2 muaj jemi pa paga fare. Edhe ato gjysë paga jemi pa paga fare. Nuk respektohet ligji, nuk respektohet absolutisht asë një konvent ndërkëmtare për mbrojtjen e punëtorëve. Përfaqësues të sindikatave thonë se në gjendje më të rëndë janë të punësuarit në sektorin privat, të cilët sipas tyre ndjehen të diskriminuar. Ata thonë se mosbatimi i kontratës kolektive në sektorin privat ka bërë që shumë punëtorë të përballen me kushte të rënda. Kryetari i sindikatës së sektorit privat të Kosovës, Yusuf Azimi, thotë se gjendja e punëtorëve në këtë sektor është duke u përkeqësuar. Se në këtë sektor merrem me mend edhe në kundërshtim me një rregullore e cila përcakton pagën bazë në nivel të Kosovës, punëtorët ende marrin pagë 120 euro. Është çështje elementare për të cilën ne kemi dhënë një shifër përgjese, kemi një informacion, po themi kështu tamën zyrtar që për mbi 150.000 të punësuar në këtë sektor nuk i gëzojnë drejtat e tyre elementare. Kur e themi e drejtat e tyre elementare janë mungesa e kontratës, mungesa e pagesës e kontributeve nga punëdhënësi. Mos flasim për punën jashtë orarit dhe mos flasim për pushimet e tyre të cilat u takojnë ose pushime dietore ose pushime mjekësore, po edhe pushimet fesa të ndryshme, do të kjo asgjë vije në konsiderim. Zoti Azimi thotë se mungesa e veprimtarive sindikale gjatë ditës ndërkombëtare të punëtorëve vjen edhe si pasojë e mos rrezikimit të vendeve të punës së punëtorëve. E shohim të arsyeshme që mos rrezikojmë punëtorët, se shumë e vërtetë që kemi raste kur aktivistë sindikal na vjen largu nga puna, edhe pse ne si sindikat kemi marrë takimet tona jashtë orarit të punës. Dhe pronarët e tyre kanë përcjellë aktivistët sindikal, kanë ardhur, kanë përcjellë në takimet tona dhe në të nesërme kur kanë shkuar në vendin e tyre të punës, kanë marrë vendimet për largim nga puna, pse ata kanë marrë pjesë në takimet tona sindikale, edhe pse na normal që kemi njoftuar të gjitha organet relevante, për cilën edhe inspektoratin e punës, por megjithatë ata punëtorë sot janë në shtëpi për hir, pse kanë qenë pjesë organizimit të një takimit sindikal. Andaj ne nuk kemi dashur që të rrezikojmë këtë formë, sepse themi është një çështje krejtësisht tmerrsisht e egër dhe punëtorët pa një pa dy mund të largohen nga puna dhe ne nuk kemi dashur që të jemi pjesë përbërëse largimit të tyre të punëtorëve nga puna. Kosova vazhdon të përballet me shkallë të lartë të papunësisë, ndërsa çdo vit rreth 20.000 njerëz të rinj hyjnë në tregun e punës në Kosovë dhe rritja aktuale ekonomike nuk është e mjaftueshme për të ndryshuar situatën. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.